Mos pini direkt ilaçe, ekspertët tregojnë cila është lëvizja e parë që duhet të bëni kur së mureni. Me ndryshimin e stinëve, sëmundjet më të zakonshme, si për shembull gripi, janë më të pranishme në radhët e njerëzve. Dhimbje trupi ose dhimbje koke, të dridhura, temperatura janë disa nga simptomat më të zakonshme të gripit sezonal. Nëse të gjithë do të mendoni të pini ilaçe sapo të sëmureshit, në fakt duhet të bëni diçka tjetër. Nëse doni që sistemi juaj imunitar të luftojë infeksionin viral si fillim, duhet të shtriheni në shtrat për të pushuar. Times of India shkruan se një studim i publikuar së fundmi nga revista mjekësore eksperimentale provoi se njerëzit që fjetën gjumë gjatë kohës që ishin sëmurë u ndjen më mirë. Gjumi lejon qelizat të luftojnë infeksionin të kryejnë më mirë punën e tyre. Kur ju flini gjumë, qelizat janë më vigjilente dhe aktive, prandaj ju do të ndiheni më mirë.